Jävlar. Lohen e nana sa. E njerë qakaj jëm agoni edhe mirë sërën vetën e par me Among Us. Po e dini lojen që kum luj disa në stream edhe jeni ka knashen të e këshyr edhe të dasht me pasa ma shumë live stream, kështu që qeni pjesë e saj që e kena bo të lujt me Gafin, live stream Gafit. U koni lojmë si impostor edhe u koni këgja e meshme që e kena fitu, kështu që të ju me pa edhe jo. Po sarojna nëse ju pëlqen që kjo video edhe nëse po ju pëlqen videot me Among Us që me bo hala, atëre bëjni like edhe subscribe nëse jeni tri në kanal, nëse doni me qyrë hala video me Among Us. Bëjni që të. Edhe para se me janiz videoja, veç dhe ishta me thonë që në video keni me pa në diçka anë ashtu, keni me pa të në kohë në ekran, edhe që ajo është një surprizë që po vjen për javën tjetër. Pritini që ata, më ju tregu ma shumë javët së në vazhdim. A nga shi, Mitrovic. Two hours later. Qa bu o fak? Sebra mërgjens. Asun s'pe dija bur, kejt u krypto. What the fuck? Mu bu glitch luja! Fal djem, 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 a vani sen djem? Ja, ka të të mësha thik edhe para se mi mësha mërgjens. Pa, pa, ama une zdi që shme mëta të bur, e di kush është. Qëm dek? Kërkër së dek? Ama... Kërkër s'ka dek, o fak? Djeva, të bon me folu në veç pak, unë po dyshoj shumë të prejvi se mi mqeli dy dyrt tani erdi edhe mu qelet mu dyrt, iksha. Unë po dyshoj pak të agimi se jem kon të kërin të tas të një të Trem, unë mu ka bo glitch burë. Ka dhe? O fat, o fat, pse e ki po emergjense, ko mu si me dit. Ale veç me këshyra o dek në kush. Ja, kjo së arsye, fati, shumë keqë të bërë. E, pjesë e lojës është. Ka në tjeni dhe 4 vetën si nuk, ka pjesë e lojës, emergjensi e kur qiti qka, emergjent, bu. Ka në tjeni dhe 4 vetë, qka në tjeni dhe 4 vetë. Ka në tjeni dhe 4 vetë, se din ti. Ka që ekipati, shka bën e report, nuk ka ajo emergjent, emergjent e kur të njekë të impostire. Fati, a dy qërë është si kur je një fabrik me nëshu emergjensën si unë u rozjarë. Veq me këqyrë, asha rozjarë. O trend, o trend, o trend, se mu ka bëgë glitch loja, du t'me dal pi loja, bur, sot e di kush m'ka myt, ama jam gjallë. A nëse je myt, nuk jam dek, nuk jam dek. Se po full, ma zi e dek. Ama nuk jam dek, bur, se mu ka bëgë glitch loja. Unë e veç farë, po dikë shumë të prejvi, se fillim kjo e s'prejvi mi ishe. Kafe, ngom, kafe, edhe unë qatë ju m'kunën. Po edhe ti e konë qatë ty. Kër dhe në qenë dyrë, jim shku të korda, më kordën, kur hëtës, te i qëta është pikurit, ja të emergjensa, ma qitë... Si, a ka njës... O, unë, a këmë bërë në rëpër të mëshë? O, muje në ka qitë gjepëja, muje në ka qitë gjepëja. O, e aty raport të mdulli. Edhe më të në rëpër. E, po na... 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 Dhe muja, muja në ka qitë dhe uja, hodje. Jo, negani, një minut. Shurune, unë... Qëre, nuk mundet me bo kill sa një si luja. Kjo është killi para se me bo në report. Si i kom shoh report, i kam shoh like killet. Një moment, u di kjo... Po, më ka ki fut të killet dhe killet ki bo emergjens. Më pa fut killet dhe më pa fut emergjens, s'kish dollë trupi që t'i sot. Po kjo sa glit mu. Dikush ka e kam i të përë. Kush e ka me të? Kush e ka me të? A ki pa kush e kam të e me të? Qati me një të e me të? Jam, me një rëndës. Veç pak. Fata, a ki pa kush e kam killer që e kam të mujë? Jo, se ku pa. Në pas të rukë dhe. Ngom, si t'ja njëse, loja t'i së në vro njëri. Në rundin e kalum. Dukë me prejzë disa sekunda. U me të glitch. Ama jo me njerë zonë, glitcho, ajde, ajde skipe. Pa iri djem, valar, raport. Kërinjë të masate, mos e mërë një mëse e në palidhe. Hajde mjote. Hajde tremo, shte njerës të bëni së nëtë. Po thumë janis të ashe? Vokët e në hita. Edhe pa. Meanwhile. Previ, vot previt. Trim, si e. Vot trim.
Trim tje. Ma lori trimit e nuk m'jabu. Vesh të hamu. Shone mjot. Mjot. Pse moro tjeve s'kom. Shuitrem. Jeftat Pfut lohen e nana sa. Agoni. Oh my god. Previa po, a dita që o previ. Previa. Më me fol djem. E dita previ që. Se e bune report, Fati e myti Jusufin edhe bune i vend, e ko pan ka mirë kejt. Fati ka myti Jusufin. What the fuck? Fati ka myti Jusufin dhe u bo në vend. Në vend aty të e me dhe. Ka hi vend, jo u bo vend. Po ven. Ti ose jem po ser ose ki nevoj për syza, njëmë për syza. Ta ka është i thopa. Hejo, ne pej fillimit jem të dëshu të agimi, dine, edhe plus ka bo fake taskes. Kur te kryn një taska, dele e drita dhe këti si ka dole heshte ato video tejna. Hade, Megom, hade atë, Resul, hade kret ju, aty të bërloget, në kur të gjuhet, so visual, e qëtë aty kur gjuhet bërloget. A mu me di që të po sa prejve. Ha? Psa fa porza prejve ave që a fute? Se ky Gafi nominoj për vrasi. Kush për vjen me mu bashkë me agimin që e gjemë? Jo, jo, man, që ma si e kam po Fatin, heke Fatin, o vla që s'jam. O, nuk jam. Nuk jam, s'ka shanca. Unë e Fatin e kum po mre të nejt, kum nejt me to dhe kum ujtë. Agim, mës me kon Fati, po t'ka dhejt se ti. Që nga një veç pak dhe Fati, më ka pas free kill dhe e me kon solo dytë bashkë poshtë. Dhe keq mujtë më mëtë një qenë. Kër ki gjithë trupin, Agim? E dhe unë e jëmë ku, me të bejnë, me të bejnë. Me Fati. Kër ki po trupin, Agim? Në hymje me të bej, edhe hadi me munja 2-3 veta aty të bërdogi. Dhe ishtasht një më pëta fusim në keke, ma sa një vim të bërdogi. Në agime. Qesh më sani. Ba një agime. Fati kish mojt më me të mu zdisa. Alo. One, këto, one. Eja, o, Agim. Agun e sëni e. Ej, jo, e këm pas mikrofonin alt, e këm pas mikrofonin alt. Ej. Agim. Ua, i pas kanë pas në gjyrat e njëta, ky zë a i kaft, mu kanë përzi. A i burë që shtë një dhe të mu min tha, filtera që filtera dhe njëri e kërka. Agim i këtë e kim për mund. Ja që shtu burë s'lluat, për t'kallëzaj. Djem, u dëftë mësh me imaginu në filmin. Agoni nuk u deki pori, dini që agoni është, u kryat. E përse më duhet mua burë, 5 vota mirë apte i. A trem se po për mua, e trem. Trem se folet një palit. Agoni marë. Agoni marë.